Kahveyi çanak kafayı hızlı robotu kir. Bray grotoştu kir bray. Mas. Ja, vai que på mig på lige en live med så var det ikke så sjovt, når han var helt. Sådan. Ay. Dhe i një tim me kena. Po. Të na jon t'u lishu. Mo, be, këtë jo. Po ja. Krejt jashtë tjallit, krejt jashtë tjallit. O, të dianë, të dianë një një. Krejt jashtë tjallit. I kum qit din tok. GG, hajde kala e, kala në botkampi. Qa vo bre? Botkampa... Paradajs, se u lidhe. A, bole, dhe da i kjerë. Hajde, që mund qëtë dë një, hajde se ka një ti. Hajde se ti, jara u dhe jemë. Po, unë t'a posh dhe atë... Ka njerës unu. Ka njerës. Ku bëjt i? Love kini, love kini, është të shumë të vjetin, është të vjetin qëtu. Love kini ma shpejt, push, në shpejt. është të shumë të vjetin, alaj love kini, donat, love kater. Opa. Bravo, GG. Hëllë të shumë Edort. Yes. Edort i në ko. Hadë të anë, donat. O, edon i ko, edon. Qonë mërë e. Rështë e. Qonë mërë pësë shku qonë e qështë. E. Lobby pat në lënë, o birë. Enemies ahead. Bë, bosh. Me shotgun e ka qonë Edortin. E, që shumë ka rrë, ka e i ka. Ja po shotgunin i ka. Ka ala e i rrëmë. Une love, zdi që s'ka ranë, no. Një kja? Dë, kja? Pa, kalla. Hu, ku vob. Qajo, be, o, qajo. Kushma, mund mërë 6x-in. E kukësia. Kushma, mund mërë 6x-in, be, dore ju asin. Mo. Kuku gjash shumë. A e dënë, a e mure dhe kjellë, e dënë. E dënë, a mure be kjellë, e dënë. Sa? Jo, be qëfarë. Ska shumë. A i mure mos... A i, vëse atë që dhe odë, të t'i lau t'i... M24, apo dënë diku që e dhjem. Me pas dit i kësha rrë i qëta. E o në të më të vëro, dhe shtjallu me dënit. A ka dikush 4 skopa, hej? A ka dikush 4 skopa? Hej, për M24. Jo, vëla. Jo, 4x, po hajde 4x avo. Valla, as një se kom e donat besot e jo. E donat se do bandoshe. E donat s'ko. E donat s'ko mune. Allah, mu ka bodhe rëz, djaune që atje pu është ku. E donat s'ko mune, e don. A, me mune pat atë. Mirë e mune, s'ja dja s'ni. E më fora, kini kejtë. I got supplies. I fullën fora ko ka ko. Që do një katërsh? Jo, kom. A bu shkojnë bubojnë push në bot kampi? Po pa, e ikëm. Kajde. O, që i kom boqë që tënve ekipës, i kom sil ju i gjëjsh në kejti shumë shtetë në dovarë. Kajze. Makin një thit di kjela që të bam. E do një lenit i shka. E du një buri 5. U dhe dje, mana jo. A krej, qëto i ka bo, gara të tëj. S'keme vro për do. Ja be, unë ja po shenë fore në të me lulla për leje. Pa, be, vesh me... E mi mërkja dhe muje.
Edhe përse ta, përse ta e vroj ta, se ja poshën forin ati. A shke bo një kill ta. A thua, këm në jam arit gjithë kësë di. A, këm aja së ka në valhes. Ma ve njeri a këm aja i ka ullë majës. Po, tre shikës gjithë, o, ma thej, o, ndale, zot, ndale. Uo, qatë pikiler, bre. O, pikiler, a fërë kukë që. Bara, është ta mu... ta fit... që fit ka me pi? Kam di shkan to, drita kejt nuk ishtë da. E, kur gjuhit e bumë, ver? E duhni. Duket. Më dhe gjem. Po të rejtë s'keni shtu. E, ma... Kejt e kroni. Së të kalu gjenë t'i pej dhejtve dhejri njo, as një ljuj se ka fitu heq. Ku e ku më përcjell që të gjenë t'ire kësë gjenë t'i... Si jo bjo edhe, kër i fitu 2 a 3. Ti, forte. Kër, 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 kër. 4 vejt. Kome le qështë. GG për e doni. GG, GG shku në kej. Keq ku në? Jo, no. Prej, baba. Hajde ma shpejti, hajde se bojnë push të bojnë bot kampi. Në kanë di zhjur më të... Iko. Lëna e sen. Mare kur gjo, vesh. Pinky lera shamu. A për një në? Peces bot kem, pec. Bokori. Asë një me bëti nuk e ka. Dhe shtu piti drupi ty. Leshen. Jo, kish dikushin mu z... Darsën. E i kom t'fajn, s'ta qenë të. Kejt mu ma thënë në muzik që qek u shke. Ka pas njerë zama, shti ku janë tek janë s'pishof. No problem. Po e dono djallu i ri, a ke po e a ke ni. Qëto lutë se vësë mbojë? Ki është ti? O e dono djallu i ri. E gjitha një shpritë që të më shmërkat. Hajde, mare do një enemi. Dhe një mërë dikushi, s'ko ka kona u latë, s'ktu kur kushi. Jo, qëtu ko ka një kjellë obi. Një botë. Në pështat qenë që keni shte? Ula ka bo. Vesh pajnani, si të zatë jetë më qëtu me pajnani. I got supplies! Oh, juf. Ka kamperat leshit këtu. Ja, pas ka pas njerë, zhobjë, pas ka pas njerë. Dhe që janë të dalë në shesh. Qa është vetëm shku kejt me një omsh. Hejmë paradajsë të rraja thira. O, zot, qa ka ndodhë. A, hajë të më gji. Ka bëshku? Se jam u ka ardhëm. Hajë se ish. Njerë së gje? Ka, që dhe nja? Sve djet. A, më falj. Nën kilë që kuri bona bre jeve s'ko shodës. Nën kje pse bë po rrënë. Pse bë po rrënë. A dëtë. O sësha me gjithë lisin me drejtë që jam. Tupi lisi parasita. Jo.
më isha me gjetë të pështjela leks. O, grosë, o sa marë që jo, zët. O, bre, ka me mi qëta me grosë. I letëm bjetë me baba. Që pas e më në, dhe dhe bëm bëm bëm. Okej, të më shë, baba. Për në. Ka njeri? Ka njeri qëtu? Ku? O, lema be... Bëta. Ki rrëra me dhejz. Qëtu be, thash pësko. Keni... Ja, besoj. O, posh, më bot kam. Që njerë si prej me. Që pishof. Kurve, dulin këta qito, vlo. Rrugë, jo e. Enemies ahead! Që tu të guri është një i, që gjë është një, së më të ofamë. Që ti është një. Që anë i vërë. Hej, rune i, së janë dy veti. Për mas. Kuku alla për mas, ej. O, Bob Snuket. Kena për mas, Eduard. Po qysh alla Snuket. Edon për mas, kena edon. Qysh Snuket. Po. GG. Hajde, Eduard, kusht. Hej, bre, qysh me Snuket, sa të shuotin. Dorë të sejfja mej. Kej qëtu luft është të boj. E a bëti me odaj kushtë e une bre? Që ja lapi ma largë i tjenë të gjyjtë të bjerë. A kushtërim? Bret mërë e fret se 300 vjetë tjenë të më gjyjtë të boj. Unës mu i heqë, mu jëmë kanë diktu ku jëmë. Qëtu kina? Qikni? Eden? Që po avitet një? Nokja kanë. Nokja ka që ti? Qëve mi? Kill 6 vet. Qëllë një, edhe një. Watch out! Edhe një që ti është, edhe një. Vesh edhe një kini. Okej. Ola. Dura bërë zro dire. O mo bre mo. Hej mani mërë e i të vetë pjë të qëti. Që jëmë tërë. Të une, Eduard. Që unë jëmë tërë të ti. Uaj dika. Bravo. Gjuna së buk të na. Prit, një minut. Ata të ishë lëjën, a ku janë? Po. O, atëmve... Po, a donë kryin ta hongë qëna. Po, ata e kanë hongë që të ishe kanë. Ja, ja, dalë janë e në ujë, se kanë hongë regjë, Allah. O, s'ku milion me dalë. Vesh hajtë e busilë më të në tonë kam fusha dhe që ati njerë, zëj. Se më kanë gjytë për që gjejtë. E, mos kene në ashtar me pi? Hëtë të unë e njoni. Ali e se zeta sa. U kriju lave. Not problem for me. For you, you are... Wallah you are gay. Wallah you are... Hakja. O, hajde. E, te ish le janë. Halo.
Po be po, o, ani, lej. Lej, lej, hajde i prismi na qëtë këta. Vëllaj ju arë gej. Vëllaj ju arë hake. Kena me hitë zorek. Vëllaj ju arë hake. Po, gjarë shikës pas ka pas shki që shma thaj ki. Sko ka normal shki. O, sa kom rru që të ojnë. Vëllaj ju arë gej. O, zëtë, o, zëtë që shtu dek. O, ku jam be, ku jam be. Enemies ahead! Ku jam be, ku jam be zemë në një hongsh. Vëllaj ju arë gej. Ku jam be? Që gjemi, në fërst guri. O, së në kanë me dalë që ta i qëtu i të ku me ditë që më bo. Ja, dun me dalë. E, për mas, për mas. Për mas që i me grozë është më nga gjujt, ej. Ej, për mas, këta në për mas, leni këta, ej. Një një me grozë është më nga gjujt. Rruhe kështrem. O, që ta kanë me na kilo birë, lej ata, lej fët... E të keq i e. Hit zonë. Valla, jo argej. Ata u një zonë, ata kisë e kanë i. O, së jam normal, ej, pasha, lajnë, së jam normal. Qëfar të rakë në këmë bua? Që i të shpija, në dë shpija këmë zonë. Valla, jo argej. Që i jam e kanë i kanë i. Që e pash, e pash, nalë, nalë. Që t'i është? Të druni kara. Të druni. Një mërej sëra nuk. Love e kumlion, love është. Kua, që va? Që t'i është? Watch out! Love e kumlion, kejt love është, s'ka kur gjëng. Pa shlem është. Të shpia ka i njo një poshtë, ej. Të shpia ka i njo një poshtë. Të shpia një unje ki poshtë, andi, shqiptarë mësë është, ej. Të shpia i poshtë e kene një qëto është. Esë një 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 një. E donë qëtu një kene, donë, të qëkjo shpia, ku jam unë? Kryjo jam, apë. Gji, gji, ej. I këm sirë fërë, da. Kërë që në lëjtë të burë ato? A pe që më? Kur që kjo më shkoj? A ta që to me grëzë që ka me bëjtë bre? A ta që ka me bëjtë që to me grëzë? Ja, s'ket që. Qërë të odë? Hajde këshirë të nonë. Që të odë njështë? Hajde.